făcuți janë hapur 78 qendra të vendvotimit ku të drejtën e votës e kanë 56.341 qytetarë. Në lidhje me vjushmërinë e procesit të votimit kemi këtu të ftuar kryetarin e Komisionit Komunal Zgjedhor në Strugë, zotrin Xhengiz Hani, i cili do të na japë detaje rreth zhvillimit të procesit deri në këto momente. Zoti Hani, cilët janë organat e fundit që disponojnë nga tereni, si është duke rritur procesi zgjedhor në qytetin e Strugës? Po, si ta ashtu, domethënë në komunën e Strugës kemi 78 vendvotime, të gjithë 78 vendvotimet janë ardhur në orën 7 të mëngjes dhe s'ka pas asnjë problem. Gjithashtu, domethënë kemi 56.341 votues, deri në ora 10 në mëngjes kemi pas dalje prej 7%. Ka pasur ndonjë ankesë nga qendrat e votimit për ndonjë paraqitësi ose për ndonjë ngecje të procesit zgjedhor? Deri te Komisioni Komunal Zgjedhor, deri në këtë moment nuk kemi pas asnjë ankesë prej asnjë vendvotim. Domethënë shkon në rregull si çdo. Në çfarë të dhënash dispononi deri në këtë momente? Sa është dalja e qytetarëve në zgjedhje në përqindje? Për momentin e kemi të dhëna deri në ora 10 në mëngjes, dhe deri në ora 10 në mëngjes ka pas 7% dalje. Një informacion tjetër lidhje zyrtare, domethënë lidhje me daljen e qytetarëve deri ku do mund të siguroni? Pas orës 13 do kemi informacion se sa ka dalë qytetar në orë deri në ora 13. Faleminderit. Merita, ashtu siç e dëgjuat edhe vetë kryetarin e Komisionit Komunal Zgjedhor, domethënë dalja deri në ora 10 është 7%. Ky është informacion zyrtar, të cilin nëse e krahasoj me raundin e parë, i cili ishte 10%, domethënë është më i vogël. Mirëpo, me informacionet që disponojmë ne nga qendrat e votimit në zonat e banuara me shqiptar, dalja e qytetarëve në zgjedhje është shumë më e lartë se në raundin e parë. Domethënë ky informacion, kjo përqindje vlen për të gjithë qytetin e Strugës dhe rrethinën e saj. Këto janë informacionet e fundit nga qyteti i Strugës. Ne sigurisht që pas orës 1 kur kemi edhe një informacion tjetër me përqindjen e daljes në votime të qytetarëve strugan, do të kemi edhe një lidhje tjetër. Po, madam, të faleminderit. Edhe qytetarët e Gostivarit do të vendosin sot se cili do të jetë kryetari